Komisioni Bereqeti vazhdon me punën e mirë të shpërndarjes së ndihmave për familjet në nevojë që jetojnë në komunën e Ulqinit. Ato vitin 2019 kanë filluar me aksion të ri me qëllim që të ndihmojnë sadopak këto familje me produktet elementare për jetesë. Komisioni Bereqeti, i cili funksionon kuadrin e bashkisë sisteme të Ulqinit, sot filloi aktivitetin për shpërndarjen e 100 paketave ushqimore, duke u drejtuar familjeve që janë më së shumti që kanë nevojë. Në të vërtetë, thjesht pra natyrës që kanë nevojë, nuk është punë e vogël, është punë që peshon shumë. Me shtikzim zemrat e njerëzve, është punë e madhe. Andaj ne do mundohemi që këto ditë të arrijmë shpërndarjen e këtyre paketave. Kemi në anë të malit kemi rreth 46 paketave, ndërsa këtu në qytet kemi 54 paketave. Dëshiroj shumë t'i falenderoj gjithat të cilët na përkrahin vazhdimisht që ne t'ju ndihmojmë dhe qëndrojmë sa më afër njerëzve që kanë nevojë. Përveç produkteve ushqimore, Komisioni Bereqeti bën dhe mbledhjen e pastaj shpërndarjen e veshmbathjeve për familjet në nevojë. Ato bëjnë apel që në periudhën e dimrit të shtohen ndihmat në veshmbathjet e ngrohta, pasi shumë familje ka nevojë për to në këto ditë të ftohta. Unë do të dëshiroj të shfryzoj rastin të gjithëve të falenderoj më të vërtetë për ndihmat që na japin, por njëkohësisht të bëj edhe një apel që na ndihmoj edhe pak më shpesh. Në aspektin si e shifni edhe vetë se çfarë kushte njerëzit jetojnë. Me të vërtetë në kushte as e keni shumë zorshme. Dhe ne mundohemi sa të si kemi mundësi normalisht me ndihmën aty që na ndihmojnë, pastaj edhe po i falenderojmë shumë, edhe po i thashë mos ndërpresin, por ta avriten sa më shumë që të na ndihmojnë dhe mundohemi sa të kuda që ndonjë moment të çojmë ushqime njerëzve dhe mundohemi që edhe ata të kenë një ngrohtësi gjatë dimrit. Normalisht ju e dini që ne kemi edhe një pik ku bëm grumullimin e teshave. Dhe aja ishte funksionu jashtë e kuni shumë mirë, sepse njerës i bin të eshat, por do të mundohem që t'ju ftoj edhe një heran që për çdo të marte, për sërit vazhdojnë të na bin të eshat, sepse ish koha dimri dhe mos t'a bin të eshat e verës tani, por t'a bin të eshat e dimri, të eshat e ngrohësis, duke ju falenderu gjithve, unë me të vërtet jam minjos gjithve aty në që na napin, edhe ne që mundohem i të qem pran aty në që s'kanj, por gjithsesi ne jemi këto. Faleminderit gjithve, faleminderit dhe juve dhe Zoti ju shpërbleft. Ndihmën kryesore për mbledhjen e ndihmave thon nga ky komision e japin afaristët e Ulqinit, por ka edhe njerëz të thjeshtë që japin kontributin e tyre në këtë drejtim. Edhe njerëz të thjeshtë, cilët vazhdimisht vinë trokasin pranë dyrve të bashkisë sisteme që na ndihmojnë, Zoti inshallah jo kompenzon, jo shpërblen me të mira. Normalisht ato gjithmonë mesin anonim, sepse ne nuk mund të shpalosim në emër, sepse edhe ata vetë kërkojnë në aspektin ashtu, por gjithsesi janë ato njerëz të cilët kanë mundësi pak më shumë, normalisht do të kishte edhe më shumë. Do thotë janë nuk kemi shumë. Nuk kemi shumë. Kemi pak sa kemi afariste, unë e di se ke afariste çdo gjë rrifet në aspektin kurse që diçka ka nevojë, qoftë janë në aspekte kulturore, sportive, të gjithë ka afaristat. Normalisht edhe na. Por kjo ishtë një gjak humane, kjo ishtë diçka që me të vërtet njerës kaj nevoj për këtë punë. Unë e di se edhe sporti ishtë i vetëm, edhe kultura në çdo aspekt, por edhe kjo ishtë diçka që me të vërtet kemi nevoj për ta. Ndima e njerëzve të mirë nuk mungon, por a jemi ne në përgjësi si qytetarë të vetëdijshëm, sa duhet për të ndihmuar të tjerët, kjo mbetet për të diskutuar. Nga Komisioni Bereqeti thonë se përveç afaristëve dhe një numri të qytetarëve, ndihma nga ana të tjera nuk kanë, sidomos jo nga institucionet vendore, të cilët asnjëherë nuk i kanë ndihmuar.